Jemi futur në javën e 4 pas tërmetit të 26 nëntorit. Pranë zyrave të informacionit këtu në bashkinë e Durrësit, ku qytetarët çdo ditë drejtohen për problemet e tyre, të cilat i la pas tërmeti, në çdo momente ka rallë të gjata njerëzish. Bonusi i qiras që do të përfitojnë ata banor, të cilët banesat i kanë dalë jashtë përdorimit, është problemi me të cilin ata përballen çdo ditë. Në jam interesuar për shpia, jam kati parë, shpia më shprishka dale pa banushme me inspektimin e atyre italianve. Edhe kërkoj të ashtë i pështrejmë, kam gjithë shpia me qëra e më vetë i shtatë dhe nuk kërkoj asë ushim asë gjithë se do përbaloj vetë që të më dalë emëri, kam më aplikuar kërë kam 15 ditë së për më dalë emëri për aplikim. Për bonusin? Për bonusin. Dhe nuk presë asë një përgjigje futa të ashtë i përnda, Po ku kanë gëzë lisa, se në basë mua kanë hedhur, në basë mua shumë, u dhe lemri kanë marrë dhe në telefon, mua se më ka dalë. Që u jam i dëmtuar, ka t'i parë, është bëri pa banushëm, copa, jam vetë i 7 rrugëve, asë një lugujës më kanë dhënë që t'interesojmë dhe mësot, të thotë në një kam marru një lugujë. Këtë kërkojte, kërkoj që të më dalë lemri, pëse s'po delë. Kërkoj shpine, kam gjerë me qëra se së më preti pronari, ka ardhë nga Italia, që të mja pa të s'po më dalë lemri. Ju nuk dini ende nëse jeni përfituesi bonusit? Të kërkoj, jam apo s'jam i përfituar. Jam apo s'jam përfituar të unë këtë bonus. Problem për të marrë bonus qëra e, se nuk e s'kam bërë dhe hipotekin e palatit akomet e kam atë dokumentin e bleris, e nuk e di do më marrë i parasysha për jo. E kuptonë, se unë e kam të shumë e qëra, po hipotekin se kam akomet dhe se di, duat të qërojmë këtu. Banesa juaj që jetonit u dëmtuar, ka dalë jashtë përdorimin nga tërmeti? Ajo pjesërisht është dëmtuar. Dhe me thëmë banjo dhe dushi që nuk mund të lartë banori që unë ja kam lëshuar me qera. Edhe shpresoj të fitoj një bonus qera e tani, edhe që të vazhdoj se unë nuk banoj aty. Qarë ju kanë thënë tuk e bashkia? Të bashkia morëm atë letrën e dëmtimit pjesërisht edhe po banoj në për hotele. Përkohësisht dhe me thëmë se nuk janë pa banushme, po është dëmtuar banjo dhe tualeti që janë ato që nuk mund të banosh aty, posoj lave, apo jo. Edhe jemi përkohësisht, ka dalë pronari që do t'i riparoj, edhe ka filluar t'i riparoj. Po nuk e ti sot o zgjasi dhe unë dojë admire bonusin e qëras, që ri dikush tjetër aty. Problemi është do dorëzojmë dokumentat për të në dhenë bonusin e qëras. Mirë po, radha është e më dhe. Ju ka dalë emri, dini që? Ka dalë emri. Sa po bëni që po qëndroni? Sa po bëj që po qëndroj këtu? Një orë e ca.